Ora është 7:26 minuta, jeni me klubin e mëngjesit në Club FM 100.4 dhe në ekranin e Club TV. Sot është e njëjtë data 6 dhjetor. Ju urojmë një ditë sa më të bukur dhe të mbarë, dhe kujdes, vishuni mirë dhe merrni një çadër. Po, ju duhet, ju duhet vërtet. Miqdashur, ne nuk jemi vetëm në studio, un dua që të prezantoj një vajzë të re që ka ardhur sot këtu për të na treguar diçka shumë interesante, me të vërtet për një iniciativë rinore. Elena Pici është me ne, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes, faleminderit për mundësinë. Sigurisht në emër gjithë grupit ISEC Albania. Ku do të na zhbukur zgjohesh kështu në mëngjes, gati për të thënë një gjë të rëndësishme që do ta dëgjojnë shumë veta njëkohësisht, kështu që ndihesh me fat, pavarësisht ditës me shi dhe çdo gjë tjetër. Ju keni një event sot që është i rëndësishëm, po unë dua që ti ta fillosh historinë nga e para. Nga e para, çfarë është organizata që ti përfaqëson këtu në Shqipëri? Atëherë, ISEC Albania është një organizatë botërore, që do të thotë ndërkombëtare, e krijuar në vitin 1948. Aktualisht operon në 113 shtete të botës dhe shteti i fundit i krijuar zyrtarisht është edhe Shqipëria. Ne pritëm pak, por më në fund ka ardhur. Më në fund ka ardhur, e rëndësishme është gjithë cilësisht. Çfarë bën kjo organizatë? Atëherë, organizata kryesisht ka si qëllim ndërshkëmbimet kulturore. Pra ne tentojmë të dërgojmë studentë shqiptar për internship jashtë shtetit, pra ato praktikat që bëjmë gjatë verës, po ti bëjmë në një shtet tjetër, pse jo të marrim edhe një kulturë tjetër? Shumë bukur. Dhe gjithashtu synimi është të cilësojmë studentë huaj në Shqipëri, pse jo ta vlerësojnë Shqipërinë tonë, sepse ka edhe këtu mundësira shumë të mira, ka edhe kompani që janë të interesuara. Ndodhin që kështu krijohen pastaj edhe miqësi, njohje, ndërshkëmbim. Domethënë kjo i afron, i afron po. Është shumë e rëndësishme që mund të kemi një. Absolutisht. Edhe jo vetëm në sensin e biznesit, kam përshtypjen unë, por edhe në gjëra tjera, aspekte njerëzore të gjitha. Qëllimi personal i individit edhe studentit është fokusi ën kryesor, pastaj edhe impakti shoqëror dhe çështje. Në cilat shtete shkojnë studentët tani që ju unë e di, okay, atëherë do ta nisim nga fillimi fare. Se e di që studentët shkojnë në, po si u bëre ti shkas në një farë mënyrë që ISEC-u hapi degën në Shqipëri. Degën në Shqipëri. Atëherë, unë kam qënë për një viti, po themi, ose diçka më shumë, një konferencë në Hungari. Aty më qëlloj që takoja disa bashkëmoshatarët mi, ata ishën ISEC-ers, dhe ISEC-erët kanë të aftësinë që të flasin për çdo gjë që ata bëjnë me një pasion shumë të madhë. Dhe aty u frymëzova, me të ardhur në Shqipëri, ishte periudha e sapo fillimit të universitetit, edhe është një periudhë kur ti vërtet ke shumë kohë lirë dhe kupton që për veten tënde duhet të investosh pak më shumë sesa thjesht universiteti. Fillova të googëlloj për ISEC-un, kishte shumë në fakt se 64 vjet eksperiencë. 64 vjet eksperiencë janë shumë. Pastaj vendosa të shkruaj një email ISEC International, ata e kanë selitë tyre në Holland. Ti thash, unë jam një vajzë nga Shqipëria, kam dëshirë të hapa ISEC-un në Shqipëri, a thua kështu me naivitetin më të madh, ishte shumë e lehtë për të bërë. Ata pasi 4 muajsh më adresuan te Klodia Naci, ai është një djalë me origjinë nga Shqipëria, jeton në Greqi dhe ka qenë drejtues i ISEC-ut në Greqi. Ai kishte një ëndër që në fillim që ta hapte ISEC-un në Shqipëri, kështu që vendosa të shkojnë Selanik, te shtëpia e Lotit, ne diskutuam dhe besuam që ajo që ka përfaqësonte ISEC-u dhe ajo që ka realiteti shqiptar tani janë shumë të rëndësishme për të ndërthurur. Kështu vendosëm të nisnim të dy bashkë si fillim, po tashmë grupi u zgjeruar shumë sepse ne hapëm procese aplikimi të vazhdueshme dhe bordi drejtues ka të huaj internationals në grup, ndërkohë që ka dhe studentë shqiptarë si antarë. Sa kanë në Shqipëri tani që janë përfshirë në organizatën tuaj? Atëherë aktualisht ka 53 antarë, sepse ne synojmë që çdo antar të ketë një pozicion pune të caktuar, pa. Pra kalon një proces i rregullt aplikimi, selektimi për zgjedhje dhe alokimi. Sigurisht do ketë edhe nga ata cilët nuk janë pranuar, kjo shpresoj të mirë kuptohet, sepse ka ca kritere. Sigurisht. Ma mirë, okay, jetash plot me kritere. Dgjoj. Për ta sqaruar për të gjithë ata që e dëgjojnë, çuna dhe goza, kjo është shumë e rëndësishme për ju, kjo që ne po bisedojmë këtu. Është një mundësi që ju gjatë studimeve apo pas studimeve ose tamam është koha, do më thënë kjo është nga viti i parë i universitetit deri 2 vjet mbasi e diplomuar, apo jo? Po, kështu mund të përfshijë edhe studentët e masterit, edhe pra antarët janë në këtë periudhë tjetës, janë nga viti i parë. Ju mund të shkoni ta zëm në Itali dhe të punoni për 3 muaj atje në një profesion që i përshtatet profesionit tuaj. Dhe të fitoni atë eksperiencë se si punohet në Itali apo si punohet në më thuaj disa nga vendet ku shkojnë. Atëherë ne kemi dërguar studentën tonë të parë, ajo shkoi në Portugali, në fakt, në një projekt të Bashkimit Evropian që quhet Millennium Goals. Vetë kishte studiuar histori dhe projekti lidhe pikërisht me mosimdhënien rreth fushës arkeologjisë dhe historisë, që është shumë interesante dhe e vlefshme për të. Internshipet kryesisht zgjasin minimumi 6 javë, duhet të them, pra, një muaj e gjysmë për të marrë një eksperiencë të vërtet, po minimumi. Pse maksimumi ato mund zgjasin deri në një vit. Tani çfarë siguron internshipi? Kur themi që e zëm se unë aplikova,
fitova dhe gjendet një vend i përshtatshëm për mua në Amsterdam për shembull ose ku diun tani në Bruxelles. Atëherë studentit në, i sigurohet akomodim dhe ushqim në vendin ku do të shkojë sepse ai se ku i Amsterdamit, pra se ku hosting sigurohet për këtë gjë. Pra ju lidheni me Amsterdamin, dekan e Amsterdamit merr këtë student dhe ata i gjejnë një vend ku ai do të qëndrojë dhe vendin ku ai do të qëndrojë ja gjejmë që para se të shkojë. Domethënë ai jeti organizatën ose kompaninë ku do iki që përpara sigurisht. Jo, po edhe vendin qëndrimin kam përshtypjen që edhe ai është gati. Po, se ku ai do të flerë, ku do ke domën e vet, si thua. Janë vend të gjitha këto gjëra përpara, janë për të ditur edhe. Tani sot çfarë ndodh? Më trego pak për eventin që keni sot, kur, ku, si që është të gjitha. Okej. Atëherë eventi që ne organizojmë sot quhet Youth to Business. Eventi Youth and Business është një event që organizohet në 113 shtete të tjera ku është ISEKU dhe synon për të sjellë së bashku zërin e studentëve dhe zërin e bizneseve. Sepse si studentë vetë unë kuptoj që ka gjithmonë një konkurrencë shumë të madhe në treg, të duhet të dish çfarë janë kompani duke kërkuar prej teje, po nga ana tjetër ka edhe kaq shumë vende të lira pune sepse ata nuk gjejnë personin e duhur që të vëzër këtë vend pune. Pra, në këtë event sot, ne kemi sjell rreth... I sjellim bashk. Kemi sjell rreth 150 student, të cilët janë gjithashtu të përzjedhur, kanë kaluar një proces aplikimi. Qa do thot? Cila është, qëfar kriterë është përzjedhur? Që do thot kanë plëcuar një formular online, aty ka disa pyetje në basë cilat ne bëjmë selektimi. Sigurisht që kemi dhënë prioritet studentëve vitit 3 dhe ata që kanë një anglisht e shumë mirë, sepse eventi do të zhvillohet të gjithë në anglisht. Dhe kuptohet studentët e vitit 3, sepse ata do të jenë të parët që do dalin në tregun e punës, që kanë shumë nevojë për këtë interaktivitetin me kompanitë. Aty do të ketë përfaqësues të kompanive tona partnere, të cilat janë mund të themi. Gold Partner për ne është Vodafone Albania. Çfarë do të thonë Gold Partner? Gold Partner do të thotë njëri që na ka ndihmuar, na ka kontribuar dhe sponsorizuar më shumë se të tjerë. Jo vetëm, ata janë shumë suportues në përgjithësi për të kujdesur për detajet më të vogla. Kemi Andelm, që është një agjenci private punësimi, kemi Abisneti, Raiffeisen Bank dhe Teleperformance. Ndërkohë që universiteti hosting partner për këtë event është Universiteti Evropian i Tiranës. Eventi do të zhvillohet sot, fillon në orën 9 dhe përfundon në orën 19:00. Dhe ku zhvillohet? Tek universiteti. Dhe kompani do trajtojnë tema, po themi që ka një rëndësi në nivel global, gjithashtu të tipit përgjegjësia sociale, inovacioni, leadershipi dhe sipërmarrja. Pra, studentët do kenë mundësi jo vetëm të mësojnë diçka, të dëgjojnë diçka nga vetë përfaqësuesit e këtyre kompanive që janë punonjës dhe din çfarë vlera është ato kompani përfaqëson, po sigurisht bëjnë pyetje nga më të ndryshme. Do të jenë edhe kompani që përfaqësojnë vlera. Patyshi. Ti mendon të të pyes studentët e sotëm e gjykojnë një kompani edhe në bazë vlerash morale? Besoj se po, të paktën këto që janë korporate të mëdha dhe të rëndësishme, pra biznese të rëndësishme, ku edhe konkurenca për të një vend pune është pak më e madhe, besoj se po, sigurisht që studentët bëjnë një përzgjedhje, po dhe përzgjedhja nga ana tyre është shumë selektive, shumë e kujdesur mirë. Unë të uroj shumë sukses, sot bashkë me miqtë e tjerë të ISEKU, bravo ju qoftë. Që të gjithëve që jeni. Dhe unë kam përshtypjen që shumë unë po tisha në moshën e studentëve do të përpiqesha patjetër që të përfitoj një eksperiencë shumë e mirë. Është diçka që mund të ndryshoj komplet këndvështrimin ndaj botës. Jo, e vërtetë është, po puna është shumë e rëndësishme. Ne sigurisht prezidie kur e kupton kemi kaluar çita. Ne nuk bëjmë pjesë këtu. Nuk ekzistonin vajza si këto. Që bënin të mundur, po. A dini është 25 vjeç më shëra fjala. Prezidie Gori 25. Okej. Ne do të themi prapë. Faleminderit që ishe me ne. Elena, faleminderit. Miq dashur, jeni me klubin e mëngjesit në valët e Club FM në 100.4. Është The Black Keys që vjen tani me Little Black Submarine. Do e dëgjojmë së bashku, ora 7:35.